Forcat e sigurisë Kosovës dhe ushtria amerikane zhvilluan të premten manovrat në kuadër të stëvitjes Defender 21, më e madhe pas luftës së dytë botërore u dhëcur nga Shtetet e Bashkuara. Më shumë se 300 trupa të forcës së sigurisë Kosovës po marrin pjesë në manovrat ushtarake, ndërsa shtera parqe territori i Kosovës përzgjedhet për manovrat të tilla. Komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Gjenerali Rama Rama, tha se manovrat Defender 21 kanë për qëllim rritjen e ndërveprueshmërisë ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe vendeve partnere, si dhe ngritjen e gatishmërisë operacionale. Ato që kemi pa dhe vlerësimet që kanë ardhur, ende nuk i kemi zyrtarisht, por mund të konfirmoj që është arrit qëllimi, është arrit objektivi dhe shumë shpejt presim validimin për herë parë të misive tonë ose kompanisë tonë mbi bazën e misionit dhe detyrave të reja, bazuar në ligjet e Republikës Kosovës. Këtë vit stërvitja shtrihet në tri zona kryesore, në rajonin e Baltikut, në rajonin e Detit të Zi dhe atë të Ballkanit Perëndimor. Në të marrin pjesë rreth 28.000 trupa nga 27 vende të ndryshme, ndërsa 16 vende janë pritëse, përfshirë edhe Kosova. Përfshirjen e Kosovës në këto manovra udhëhecit e institucioneve quajtën mundësi historike. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se forca e sigurisë po shëndrohet në ushtri moderne dhe partnere të besueshme aliatëve të Kosovës. Forca e sigurisë së Kosovës është sinonim i shtetësisë sonë, i mbrojtjes së sovranitetit dhe i paprekshmërisë së territorit të Republikës së Kosovës. Forca jonë është burim nga i cili rrjedh fuqia jonë kohezive për të qëndruar fort për krah popujve liridashës, të përkushtuar për ta krijuar e ruajtën paqen, stabilitetin dhe sigurinë në partneritet të ngushtë me aleatin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet e tjera perëndimore, antare të Aleancës së Popujve të Lirë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se pjesëmarrja e forcës së sigurisë në manovra dëshmon qartësimin e Kosovës për të formuar një mjedis të sigurt dhe paqësor në Evropë. Me të vetmin qëllim që të dëshmoni para vetes qytetarëve dhe partnerëve tonë që forca jonë është e përkushtuar dhe gatshme për të mbrojtur sovranitetin dhe territorin e vendit tonë dhe se çdo ditë më shumë është duke arritur standardet që kërkohen për të qenë pjesë e strukturave euroatlantike. Kryeministri Kurti vlerësoi lart kontributin e Shteteve të Bashkuara për mbështetje të vazhdueshme ndaj Kosovës. Në dhjetor të vitit 2018, Parlamenti i Kosovës miratoi shëndrimin e forcës së sigurisë në ushtrinë e Kosovës. Autoritetet thonë se krijimi i ushtrisë do të jetë një proces që do të zgjasë 10 vjet dhe nuk do të zëvendësojë forcat e NATO-s që vazhdojnë të kenë rreth 4.000 trupa paqëruese në Kosovë, disa qindra prej të cilëve janë amerikanë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shejvo, Prishtinë.